Një fëmijë 8 vjeçar nga Lagja Pintja në Shkup ka humbur jetën pasi është sulmuar nga një qen i racës angleze Bull Mastiff. Tragjedia ka ndodhur pasi fëmija është afruar në oborrin ku mbahej qeni nga pronari i tij. E më pas është sulmuar. Fëmija me plagë të rënda është transportuar në spitalin e përgjithshëm të qytetit ku ka ndëruar jetë. Nga spitali i përgjithshëm i qytetit Shënaumi Ohrit, thonë se fëmija është sjellë tek ata në gjendje të pajetë. Janë bërë tentativa për ta reanimuar, por gjithçka ka qenë pa sukses. Kjo për shkak lëndimeve të rënda në qafë dhe në kokë dhe gjakterdhjes së madhe. Dje në orën 18:25 nga spitali Shënaumi Ohrit është raportuar se tek ta është sjellë një i mitur nga Shkupi, i cili sipas raportimit u ka nënshtruar lëndimeve si pasojë sulmit nga një qen në pronësi të fqinjit të tij në G. Për këtë rast është njoftuar prokurori publik me urdhër të cilit trupi i pajetë është dorëzuar në autopsi. Nga misia e punëve të mbrojtshme njofton se po ndërmerren masa për zbatjen e rastit. I miturit tashmë ndjer ishte nga komuna e Gazibabës dhe në momentin e tragjedisë ka qenë për vizitë në Pinti.